Përshëndetje, fshatar Isniqa, siç po e shihni këtu në video, flaka ka marrë bjeshkën në malin tonë, domethonë mbi shpellën e Bojkut, te ana e lugit Kungjau. Policia është e njoftume sot, por nuk e di se çka kanë ndërmarrë, nuk më kanë njoftu fare. Kështu që nëse nuk nalet diçka deri nesër, kisha kërku nga ju që të organizohemi dhe të dalim në vendngjarje që të mundohem të shpëtojmë çka mundemi. Përshëndetje të gjithëve, kush e sheh këtë video, u kisha lut që të mobilizoheni që të mos ju fshatit Isniq, jemi këtu në vendin e ngjarjes, u lutëm edhe xhipat po delkan, kështu që kishim kërku që sa ma, ma shpejt me ndërmarrë masa se mund me ndodhet edhe ma keq. Kështu që ne si këshill jemi këtu me Alin me Ali Syrin bojmë thirrje, jemi në vend ngjarjes, këtu djemt të të Marashit edhe zjarrfikësat pas kanë mbrri këtu, që t'i faleminderojmë. Pra, edhe një herë bëjmë thirrje që mobilizohemi dhe dalim. Ktu jemi në Pod Seqit, qëre një pjesë ku ka nalë, vetë, që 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 është bo, kisha lut, kush mundet me ardhë, shkon mirë, Me na nimue.